حي على الفلاح. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وبعد. فلندرويم الله المضرور تبارك وتعالى اتسليك الزيغر نيريون بريكري سادة تيرا dhe ati ja ka besuar këtë emanet të madhë, pasi që atë emanet e refuzuan qitë, toka dhe kodrat e qëta gjatë jetër, e atë emanet e barti misi për njeriu, e barti misupet e ti njeriu, la ilahe illallah, emanet të madhë ka kën njeri, ka thani madhi Allah azzu gjellë, إن أرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. كثان ابن كثير رحمة الله عليه كثان قتادة يبري علماء السلف ذات اليتر الله إما ضرور ja ka afruar emanetin qive dhe tokës dhe kodrave e maleve. E ju ka thanë, apo e bartni këtë emanet, këtë përgjegjësitë madhe. Ato ju kanë përgjigjur Zotit të tyre të bareke o të hala. Zotit jonë, ne nuk mund të bartim atë emanet, sepse është shumë i madhë, por ne Zotë jonë do të ndëgjojmë ty dhe nuk do të thejmë urdhërin të nëtë. Pastaj, i është drejtuar i madhi Allah Azza wa Jall Ademit alayhis salam dhe i ka thanë, o Adem, apo e bartë këtë emanet të madhë që toka dhe qitë dhe kodrat rëpëzuan me bartë. E Ademi a.s. i tha Allahot Azza wa Jall, e qka ka mon o Zoti jem, nëse e barti atë emanet e qaj në vend. Allahu i madhruar i tha Ademi a.s. ki me jetue i lumtur në këtë dënja, kam me të ndëru dhe me të beku dhe me të mishiru dhe me të dalu në këtë dënja, ndërsa në botën tjetër kam me të futë në gjennet, la ilahe illallah. Por në anën tjetër, aji cili nuk e bartë këtë emanet, aji cili e len anash këtë emanet, kam për të denuar dhe për të futur në gjennet. Dhe zërë musliman, gjdo njeri jutë në këtë dënja, Allahu i ja ka paracitur emanetin. E emaneti është haku i të madhët Allah Azza wa Jall. Emaneti është haku i pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Emanet është namazi, emanet është Kur'ani, emanet është agjerimi, emanet është haqi,
أمانة توشت كريت الدين يا الله عز وجل أمانة عندين يريو e ka për gjegjësi pasi që e ka prënu këtë emanet edhe me qohë në vend këtë emanet në mënyrë dhe në formën më të mirë dhe më të kërkuar nga i madhi Allah Azze u e gjithë po dhe zërë mësliman nga kë kontekst mund të themi se njeri ju është kërkuas e emanetit a i njeri Nëse është i semur dhe kërkon shëndetin dhe nuk lenë metod pa endjekur deri sa të shërohet e pastaj shërimi dhe shëndeti është emanet e dohet të ruaj njëriu shëndetin nëse njëriu vrapon pas pasuris është i varfor dhe dënë me u pasuru Indjek të në rukët e mundshme për të arritur deri të pasuria E pasuria është emanet edhe në te ka obligime hukuk haki Allahot edhe haki i njerëzve Nëse njeriu është i pamartuar dhe dënë të martohet E pastaj nuk i falë Allahu fëmi Ai indjek të në rukët dere sa tja falë Allahu femion e femit janë emanet nëse njeri ju dënë post apo pozit indjek të në rukët e mundshme për të arritur dere të pozita apo përgjëtsia e përgjëtsia dhe pozita janë emanet për te Andaj lirëshëm themi se njeriu është në një farë forme edhe kërkues i emanetit në këtë dënja. Po vëllëzër muslimon, njeriu e kërkon emanetin dhe emaneti i është besuar njeriut, por athohë mundet me qua në vend kënë njeri këtë emanet për të cilin i madhi Allah azzë u gjellë. Shumë ka folurë në Kur'an, po dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam gjatë ka folurë në hadithe, ka thonë Allahu i madhruar sa për ilustrim, inë Allahi murukum entu eddul emanati ila ehliha, Allahu i madhruar ju udhëron juve o ju njerëz, që emanetet që u janë besua e juve të i qëni ato në vend dhe ka thonë i madhi Allah azze u gjell o lëdhine hum li emanatihim u ahdihim ra'un dhe ata të cilet emanetin që i është besuar dhe dëtyra që i është besuar dhe besen që e kanë dhonë të në këtu ata i qoj në vend Nuk ka rrugë tjetër jashtë aksaj, jashtë aqurjes e emanetit në vend, jashtë akryrjes e përgjëdësis dhe dëtyres me të cilën je obliguar, apo e cilja të është besuar, e për ndryshe aji i cili nuk e qënë emanetin e zotit në vend, aji është valumen gjehula, ose është munafik, ose është qafir, Allahu në ruaj, pra punt i ka keq për ndryshe muslimoni emanetin e qan në vend la ilahe illallah sa i madh apo sa e madh është çështja e emanetit por nëse shkojmë te hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në të cilë e përshkruan fundin e zamanit e përshkruan ndoshta zamanin ton ndoshta kohën ton që jemi në një kohë shumë të ligë la ilahe illallah ka thonë ai i bekuar në hadithin e Hudhejfes radiallahu anhu emanetet kanë zbritur në zemrat e njeriut i është mbushur zemra njeriut me emanet por pastaj me kohë njerëzit e humbin një pjesë të emanetit e dikur e humbin edhe një pjesë të emanetit deri sa ai cili e mban emanetin
نمروها تبور إمال ذا ثوين ما شاء الله فلاني أتن أماني تنفند لا إله إلا الله نأدريج فين مسلمان ذا نأدريج نأتشقال كمي أرضر برزر مسلمان دوشتا وتم موا بوم دوكت أبو كيا أشتني رعلتت امانیتت تونا që na janë besuar nuk jemi në vend si duhet duke i quar në veçanti emanetin e dinit madhët Allah Azza wa Jall në veçanti atyre të cilve i është besuar dini Allahu Tebareke wa Teala kan marë për gjegjësi emanetin e Allahot dhe janë bërë ndërmjetësues mes Allahot krijuesit të tyre dhe mes krijesave sepse ata u komentojnë ata u spjegojnë me gjuhet e tyre e flasin Kur'anin dhe Sunetin flasin me din dhe për din por ata janë larg dinit la ilahe illallah ka than alayhi salatu wassalam yakhruju fi akhir az-zaman rijalun yahtilun ad-dunya bid-din do të vjen në fund të zamanit një kohë ku disa njerëz e përzin dinin me dunja يلبسون جلود الضأن من اللين إم فيشن الكورة الدشغن قبط السيا كابر تشلم يانت أمبل بري غوية تشيسن ميال بري غوية تتير ألسنتهم أحلى من العسل جوهت أتير يان مت أمبلا سسا ميالتا قلوبهم قلوب الذئاب زمرت أتير يان زمرت أجوة يقول الله تعالى فتالله عز وجل أبي يغترون أم علي يجترون أين مشتروين دايمية ذمن دوين سنك بيشا أنك بي دجوين apo janë qaqtrima sa që nuk e kanë dërt për Allahun e madhruar la ilahe illallah febi e haleftu në madhrin të me jam betuar le ebëathen në ala ulaike min hum fitneten të daul halime min fihim hajaran jam betuar në madhërin time se ata atyre njerëzve kam me ju quë fitnë dhe sprova të cilët prej atyre fitnëve kanë me mbetur të hutuar nuk kanë me ditur ka jamajnë la ilahe illallah vëllezër musliman çdo emanet është i madhë të për i rëndësishëm dhe për te do të pyetemi para Allahut të madhruar por emaneti i dinit Allahut është më i madhë se çdo emanet tjetër andaj edhe përgjegjësia është më e madhë andaj edhe derejgja dhe shkalla dhe sevapi nëse e qënë në vend është më e madhë por në të kundërten Allahu në ruajt nëse nuk e qënë atë emanet në vend nëse e përzin dinin me dynja thua se dini e Allahut i ka faj thua se me din të Allahut duhet me i realizue qëllimet e veta amen të billah kam besuar Allahun e madhruar dini është din nuk bënd të përzihet asgjë me emanetin e dinit vëllëzër musliman emaneti është gjëja e par e cila humbë në këtë dynja është fjala para ardhjes kiametit para tarsyje ka thon alaihi salatu wassalam
أول ما تفقدون من دينكم الأمانة جن أبارتي هم بنيو بري دين تيواي أشت أمانتي ذكثان عليه الصلاة والسلام أول ما يرفع من الناس الأمانة جيا أبار إتلان غريتت بري نيرزبن توك لارت نتشيل أشت أمانتي وآخر ما يبقى من دينهم من الصلاة درسا جيا أفوندت كم بيت تنير زيمي أشت نمازي أكياي بيس نسا أذى نمازي نغريتت أس جاما نكم بيتت أتينا بري دين تتي لا إله إلا الله ذكثان حذيفة حديث أجات شفاتت كثان پیغمبر صلى الله عليه وسلم وترسل الأمانة والرحم فتقومان جنبي الصراط يمينا وشمالا ديتا آكيا ميتت Emaneti dhe rujtja e lidhjes farefis në orë do të silen e do të vendosen për bal urës siratit njëra në të djathët e tjetra në të majt dhe ka thanë ibadet ibn Samiti radiallahu anhu ka thanë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam اضمنوا لي ستا من أنفسكم لكم الجنة مقارن تني موا جاشت جران غاويتيا أيواي أكني جنيت ما أمرنا تماضت الله أصدقوا إذا حدثتم كورت فلني فلنت دريتا فلن حق وأوفوا إذا وعدت dhe kur të premtani premtimin që në vend o addul emanete i dhe të mintum dhe kur dikush ua besën do një emanet që në emaneti në vend wahfadhu furujakum dhe ruani organet gjinitalen nga zinaja la ilahe illallah wa gaddu abësarakum dhe ulejeni shikimin e juaj wa kuffu e diekum dhe ndalni durt e juaja e mos i boni zulum njerëzve me ato durt juaja a i cili i garantën dhe i siguran këtu gjasht gjëra e ka gjennetin me emrin e të madhit Allah Azza wa Jall e qështja e emanetit është shumë e madhe vëllëzër musliman sepse e përfshin krejt jetën e njeriut por atë qka neve na prokupon mësë shumë të në kitë zaman dhe në këtë kohë të ligë është emaneti i dinit Allahut Azza wa Jall emanet i madhë të cilin e pas kanë refuzuar qiejt dhe toka e malet e kodrat e ka barë toru njeriu këtë emanet të madhë andaj edhe do të përgjigjet për këtë emanet kur të del parat madhët Allah Azza wa Jall Allahu na mundësof që emanetin që na ka besu i madhi Allah me qua në vend ja Rabbel Alemin po dhe gjdo emanet tjetër nga gjdo kush që na besohet me qua në vend e me krye këtë farz të madhë prej farzëve të madhët madhët Allah Azza wa Jall Allahu na ruajt imanin zemrat tona e mos na përzift interesin e dinit me të dynjas la ilahe illallah dynjaja është diçka tjetër ndërsa dini është krejt diçka tjetër dini e ka vendin e vet dynjaja edhe mos të ardh edhe mos e marsh edhe mos e gëzofsh Nuk ka shumë problem, sepse vije koha kur i shef frytet dhe rezultatet e dinit Allahut, ndërsa me bo me humbë dinin, la ilahe illallah, qka na vynë neve dënjaja pa din,
كان في نيفت ميرات اكساي دنيا يا بدين الله هنا روايت الدين نزامرتونا يا رب العالمين انا بفت ميت وارس مسلما اما بدك سي مسلما ذمور جال سي مسلما اللهم امين اللهم امين اللهم امين والحمد لله رب العالمين. Realizoi studio produzioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kaydil mu'tadin.